Autoriteti rrugor shqiptar ka hapur tenderin për lotin e dytë të rrugës Korçersek. Mësohet se fondi limit për këtë lot është 24 milion dollar, ndërsa koha zgjatja e kontratës ose afati kohor për ekzekutimin është 24 muaj. Autoriteti rrugor shqiptar bën të ditur se afati kohor për dorëzimin e ofertave ose kërkesave për pjesëmarrje është data 24 shtator 2020. Loti i dytë i rrugës Korçersek nis që nga qafa e Qarit, ku kanë përfunduar punimet e lotit të parë dhe ka një gjatësi prej 4.5 15 km. Ky segment paraqet vështirësi për shkak të pjersisë së aksit dhe veprave të artit që nevojiten për tu ndërtuar. Loti i i kësaj rruge pritet të ketë tre korsi, nga të cilat dy me gjerësi 3.25 metra dhe një korsi me gjerësi 3 metra, ndërsa shpejtësia lejuar në këtë rrugë do të varjoj nga 60 dhe në 80 km në orë. Pjesa me vështire rrugës do të ketë dy korsi në njitje dhe një në zbritje, me qëllim për balimin e kushteve atmosferike që ka zona, borën e madhe dhe temperaturat e ulta. Projekti për lidhje me Korçës me Ersekën i ndar në tre lote, nisi në vitin 2013 me një fond 22 milion euro. Kujtojmë këtu se loti i parë i aksi rrugor prej 17.6 kilometrash ka përfunduar që në qershor të vitit 2019.